Hera morning, do you miss the Nathan? In our date. Mala, per cent you date show? Huh? A compesca sana? Huh? Tu era, per cent date ti? Show? Bravo, tu sto poxan in a parvola? Hai te mal, hai te sto nete crud norui? Bravo! Haha! Ova! Just bravo! Era che buoni shocia? A se chi shocia? E moglie ecco shocia? It's for tot ka saya his. Не та зона, то не та зона, и то. No, oggi si sbaglia Mr. Pikachu. Molira! Era? Hai per cento i denti sono? Adesso vai smacco un com. Da poi ne vedo il mio. Hai per cento i denti sono? So. Sono, ti mal? Sa të përqen t'i deti shumë? Sa të përqen, ajtë ka zë i mobit, që e mobit? Me dur, me dur! Që me dur ka zëmë? Ka zëmë me dur, sa të përqen t'i deti? Shumë, dhja? Hej! Aba mi në deti a në bazen të shpia e mobit? Deti! Në deti, ma mira? Një në bazen! A ti pëtu në bazen, a? E zonëm, pëse se këna morë zonën? Këse e zonëm! A po vjenë e zonëa? Po! E bravo, malë? Qa është të da? Mama, mama, mama! Qa është aja? Zonë po më do këtë, ha? A ke zonë malë? Haide zona ABC, haide ABC, ABC. Haide, hin. Hin çıkayım. İşte ne? İşte ne istiyorsun? Hin ABC, haide ABC, ABC. A, B, C, D, E, F, G. O zona sa emire. Haide baba. Haide. Baba. Haş kuyna te yera. Yada te moli. Çöl zona, çöl zona, çöl zona. Nerede zona?
Zana, Zana, Zana. Zana. Ne din gjithë zonën bre, o mal. Mal bre, lema zonën shtu. Bima shtu. Bima se zonën se këna në gjithë zuhës. Hajde zona. Tada, bravo. Zana, të pëlqen të ju je. Ty, që shë ki emrin të? Bukuroshe. Që shë ki emrin? Wow, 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 wow. Që zona, që zona, që zona, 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 zona. Bravo, zona. Bravo, ABC. Ku është ABC? Qëra ABC? Ku është ABC? Qëra ABC? Qëra ABC? Qëra ABC? Oba, bravo. Bravo, hajde shkona të molli. Hajde shkona të molli. Hajde, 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 hajde. Oba, bravo. Oba. Shuk, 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 oba. Oba, bravo. Era. Era, a pekshur zonën të? A pekshur zonën? Më se le me pi uj, okej? Okay? E gjana. Qështash? Veqëm dhëtë me qu telefonin, me lanë telefonin atje të qadra, edhe ta një shkoj. Zona ma, zona ma! Që zona vet, vet zona, vet. Bravo!